Lobi Euro-Atlantik Shqiptar të ndalohet pakti i djallit Ruso-Serb në Ballkan. Lobi Euro-Atlantik Shqiptar me selinë në Gjermani kërkon të gjithë aleatët perëndimor që me urgjencë të pranojnë Kosovën në NATO. Kjo kërkesë vjen kur Serbia dhe satelitet e tjerë rusë në Ballkan si Milorad Dodik janë përcaktuar qartasi në krah të Rusisë në agresionin e turpshëm ushtarak mbi Ukrainë. Ky skenari të mërshëm ka shumë gjasë të zbatohet në Ballkan. Rusia përmes Serbisë dhe Dodikëve është duke rrezikuar seriozisht paqen dhe sigurinë në Ballkanin Perëndimor, prandaj kërkojmë nga Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Mbretëria e Bashkuara dhe anëtarët e tjerë të Aleancës së NATO-s që për hir të ndaljes së çnimit të paqes, sigurisë dhe stabilitetit të vendeve të rajonit, edhe më gjerë dhe avancimit dhe bashkëpunimit me popullin pro-perëndimor në gjithë Ballkanin të mundsojmë Kosovës antarësimin e menjëhershëm të saj në NATO e të jepet statusi i vendit kandidat për BE. Për shpejtimin e integrimeve euroatlantike për Kosovën dhe BE-n për Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi është imediat. Çdo vonesë në këtë drejtim do t'i mundsojë Rusisë dhe Serbisë të zbatojnë paktin e djallit në Ballkan dhe të tensionojnë vazhdimisht situatën, prandaj partneriteti transatlantik duhet veproj sot. Ky është momenti, nesër mund të jetë vonë. Me respekt, Shukri Ymir, kryetari i lobit euroatlantik.